Të hënën besimtarët e fesë muslimane në mbar botën festojnë Kurban Bajramin. Si çdo vit, edhe këtë vit Myftinia e Tetovës organizon grumbullimin e lëkurave nga prerje kurbaneve, por edhe thërjen e kurbanëve. Mjetet e grumbulluara janë të destinuara për nxënësit e medreses Isabeu në Shkup dhe në Tetovë, thot muftiniu i muftinisë të Tetovës Qanin Esimi. Kështu që të gjithë besimtarët muslimanët që kanë mundësi ekonomike e kanë obligim vajib që të presin kurban. Kurbani pritet ditën e Bajramit pas faljes së namazit të Bajramit deri në ditën e tretë në namazin e Iqindis. Brenda kësaj kohe kurbani që pritet quhet kurban. Jashtë kësaj kohe nuk quhet kurban. Dhe ne si muftini, si bashkësi islame, si dhe vitet tjera kurbanat i mledhim, dhe me thënë njërzit bëjnë pagesën e kurbanit tek ne, im grumbullojnë likurat për t'i siel tek ne të kurbanit që i kanë prerë vetë dhe sielin dhe mish kurbani. Ne si gjithmonë dhe si vjet jemi të pregatitur, jemi të organizuar, shpresojmë që këtë vit jemi më të organizuar se vitet e tjera, që të gjithë kurbanët që vinë tek ne, ata cilët regjistrohen për në medresen Isabeu dhe në Fakultet Shkencave Islame, kurbanët shkojnë në Bashkisë Islame, pra arsye se organizohen Bashkisë Islame kurban, ndërsa ka raste kur ne i presim edhe në Tetovë ndonjë prej kurbanëve që është i potencuar për medresen e Tetovës. Në ndërkohë, në opinion tashmë kanë qarkulluar dezinformatat se festa e Bajramit është dite e diele, jo dite e hënë. Megjithatë, Myftia e Tetovës është kategorik se Kurban Bajrami është ditën e hënë më 12 shtator. Bajrami tek ne, sipas kalendarit dhe takvimit, është me 12 shtator, ajo është dita e hënë. Kështu ka qenë, mendoj, në kalendarin e vitit 2016 dhe kjo nuk lëviz, më thëmë, Bajrami është ditën e hënë 12 shtator. Bajrami i kurbanit ose Bajrami vogël, si është njifet ndryshe tek gjemati jonë, është 4 ditë. Dhe kjo është fetarisht 4 ditë, me thënë e hënë, e martë, e mërkurë dhe ejnëte, është ditë Bajrami. Kjo fest me madhe muslimane e njohur edhe si feste e flimit, kremtohet 4 ditë.